Dashi, gjatë kësaj kohe do ta keni të vështirë për të arritur qëllimet tuaja, ndoshta ju mungon energjia fizike për të arritur qëllimet ose të tjerët ndoshta ju pengojnë. Kjo mund të jetë shqetësuese, veçanërisht nëse keni pasur plane dhe po vanohen. Sidoqoftë, do ishte mirë të bëni durim. Kjo është një kohë shqetësime, ku dëshironi të dilni nga çdo rutinë që ka hyrë në jetën tuaj dhe të përjetoni emocione, pra doni të dilni nga rutina dhe të shkoni për ato që shpirti juaj do. Dhe do ta keni shumë të vështirë të pranoni rutinën normale të jetës së përditshme dhe doni të shtoni pak, le të themi, erëza jetës tuaj të kënaqeni pak, të dilni të kullosni, dashi jeni, doni të dilni për kullota të gjelbërta. Pranoni me pa durim që të eksploroni këto kullota të reja edhe t'i bëni për shtypi njerëzve rreth jush. Duhet të jeni të kujdesshëm që të përfshini edhe të dashurit tuaj në sipërmarrjet e reja, për ndryshe do ta gjeni veten jashtë dera. Pra, përpiquni që të bashkëpunoni me këta njerëz që kanë një status të caktuar, reputacion, këta njerëz që i keni të afërt. Duhet të jeni të kujdesshëm të bashkëpunoni, se vetëm nuk i bëni dot gjëra, se nuk e keni, nëse jeni në moshë të re, nuk e keni mençurinë, po edhe nëse jeni në moshë të rritur, duke qënë se jeni shumë i nxituar, ju duhet të balanconi energjinë tuaj duke bashkëpunuar me të tjerët, me njerëz që janë më të avashët, më të mençur. Pra, përpiquni në këtë kohë, do të filloni një hobi krejtësisht të ri ose një punë, edhe ju pëlqen kjo punë, domethënë është një punë që ka të bëjë me misticizmin ose ndoshta metafizikën. Do përqafosh këto gjëra të reja në jetë, do marrësh risk, do të jesh i kujdesshëm, ki parasysh që të ecësh avash, jo të ecësh shpejt edhe të shkosh larg pa llogaritur mirë gjërat. Dhe përpiqu që në këtë kohë të merresh me krijimtari, me art, ndoshta personat që kanë talenta. Është një kohë e mirë për të bërë art. Është një kohë që ndoshta marrëdhëniet nuk janë ashtu siç ju do dëshironit, veçanërisht nëse jeni të martuar ose keni një partner. Do bëni përpjekje për të ndryshuar këto marrëdhënie, sepse kanë qenë të bllokuara, edhe duket sikur nuk po ka zgjidhje dhe kjo mund të jetë një kohë që ju ka shqetësuar. Tashmë juve jeni në këtë marrëdhënie në qëndrueshme dhe do të shikoni që përpjekjet tuaja për të krijuar një marrëdhënie edhe më të mirë, ndoshta do t'ju sjellin pak shqetësime. Lorini gjërat që të bëhen të qarta, përfundimisht pastaj të shikoni se çfarë do të bëni me këtë marrëdhënie. Nëse është vërtet ky personi që ju përshtatet, e nëse ky person sjell kaq shumë vështirësi në jetën tuaj, për ata që nuk janë të martuar po flas, do ta pyesni veten, nëse ky është njeriu që më përshtatet mua apo jo. Dhe nëse e shikoni që nuk ju përshtatet, tani është një kohë që marrëdhëniet që nuk e meritojnë, mbarojnë. Doni patjetër tani për të kuptuar ciklet e jetës, jeni të ndjeshëm ndaj situatave emocionale, doni të eksploroni, të dini më shumë, të keni më shumë dituri, gjithashtu do të gjeni rahati në parat, ndoshta ose situatat që këta personat të tjerë kanë bërë gati realisht, pra janë parate të tjerëve. Do të keni këtë kohë, ndoshta rreth datës 7-8, ndoshta këto situatat nuk janë shumë të këndshme, por gjithsesi këto kalojnë, është dashuria që po ju shqetëson, sepse janë gatruar ndjenjat edhe duket sikur nuk po zgjidhet kjo çështje. E tani keni nevojë që të kuptoni, dituria është rritur,
jeni duke eksploruar botën, filozofin, fen, kulturat e huaja, jeni duke kërkuar, ndoshta pavendosmëria do të shfaqet, situatat janë komplekse, kërkojnë forcë dhe ndjeshmëri, veprimet kolegëve të tjerë janë konkuruese. Ndonjëherë nuk ju mungon dhe energjia që të vazhdoni me këta njerëz. Doni të ndryshoni jetën tuaj tashmë krejtësisht. Nuk doni ta përfshini të shkuarën në të ardhmen, pra doni të çliroheni. Ndoshta do të ndiheni nervoz, ndoshta rebelimi do të jetë një problem. Edhe këta njerëz pse po ju pengojnë? Problemi është se ju i keni frustrimet tuaja të vendosura në mënyrë realiste. Dhe ndoshta duhet që t'i hidhni dhe një sy tjetër planeve tuaja, të jeni më të matur, pra do t'a shfrytëzoni këtë mundësi, do të tregoni vetë për mbajtje, më në quri do t'i ndryshoni situatat. Do të shikoni që duke i hedhur një sy këtyre situatave, duke biseduar me këta persona të mençur, do të gjeni zgjidhje. Situata të pakontshme do të përfshihen me persona që kanë autoritet rreth datës 16 maj. Të realizoni objektivat e dikujt tjetër me sukses. E ju mendoni se nuk do t'i arrini qëllimet. Pengesat po ju duken shumë të larta dhe kjo është padyshim një periudhë e vështirë. Përfitimet, nëse doni të përfitoni nga ky proces që nuk është i lehtë, është që të uleni dhe të rivlerësoni qëllimat tuaja, të ndani se çfarë do bëni dhe çfarë do lini. Keni durim, do të zbuloni përmes urtësisë, do të zbuloni avantazhe, pra në qoftë se juve do t'i selektoni gjërat, çfarë do bëni dhe çfarë do lini. Është një kohë e mirë për të marrë vetëm ato që keni interes dhe që shikoni rezultate. Doni pa tjetër të ndryshoni situata, doni pa tjetër që të shkoni në rrugën tuaj, të ndryshoni procesin e punës, ndoshta jeni në atë situatën që po përpiqeni shumë, po shfaqet edhe tension, por do të eliminoni disa fusha të jetës tuaj të cilat nuk do të jenë më të vlefshme, pra do të ndryshojnë. Aktivitetet të nxituara, këto janë rreth datës 27 maj. Keni kujdes kur hani te kuzhina, mos priteni ose mos dishni dorën. Ujë nxehtë ndoshta, hapni dushin edhe ka nxehtësi nga uji, digjeni. Në fundin e muaj do të merrni vendime, do të veproni, do të ekzekutoni këtë planin. Aktiviteti, vetbesimi rritet, e shtyni veten, domethënë përpiqeni shumë për të arritur objektivat dhe do të shikoni që gradualisht do dilni në atë fushën tuaj. Si teknologjia dhe mendimet janë të lidhura me idet tuaja të ndritura të intelektit, kjo kohë është kohë aftësive intelektuale, ju si individ do të përfitoni shumë, do keni një mendje të mpretë, të zgjuar, do t'jeni të hapur për tema progresive, mendimet tuaja do të jenë përpara në kohë, mendimet tuaja, fjalët, ndoshta krijimi, është një kohë ideale për të shkruar apo për komunikuar që kërkon mendje dhe gjuhë të shkathët, këta individ të shkathët, që do të shfaqen, do më thonë, tashmë me këto cilësi në shenjën e dashit, është gjithashtu një kohë mirë për studime, do të mereni me ndoshta elektronik, teknologji, shkencë, unë të muajt, juve do të dilni në situata shumë të mirë.